Lypja në rrugë, kjo është mënyrë e vetme që një pjesë e rombëve të qytetit të Beratit sigurojnë bukën e gojës. Ata shprehen se nuk kanë asnjë burim tjetër jetese, ndaj jeta e tyre varet nga lëmosha e kalimtarëve të rastësishëm, kur ata shtrin dorën për të lypur. S'kemi lek tam, është dërë për të lypë të marrë dy bukë për nene e për mund. Merë ma ato leket, ble dy bukë, tre bukë e ma. Dalim nga keqa këto birinë nësë. S'kemi që ato ham. Tardura s'kemi. Ata s'ti cënë sa ke marrë unë 20.000 lek, kam po bënë një 2 muaj, 3 muaj që kemi marrë akoma. Jap, jap, nga i keqa, dal, të vend të djedhim, se kemi përfis të djedhim, edhe nga i keqa, dalim lipi, ja kaq. Kjo dukuri vjet redukshëm jo vetëm në rrugët e qytetit të Beratit, por edhe në shumë qytetet të tjera të vëndit.